Ato ishin qindra gra dhe vajzat pafajshme. Ishin kavjet e kampit famkeq të Ravensbrückut. Ato ishin vajzat pa emër. Carolina Faraday, filantropja amerikane, do të luante rol kyç në rikthimin e tyre në jetë. Dashuri, sekrete të tmerrshme. Një pjesë e historisë që nuk duhet të mbetet kurrësi në harres. Vajzat pa emër, frymëzuar nga një histori e vërtet, nga Martha Hall Kelly. Vetëm nga botimet Living.